për shëndetit të gjithë dhe së do flasë për një temë me shumë rëndësi, do flasë për gjumin. A fërësish një të tretën e jetës sonë, ne e kalojmë në gjumë, për shumë pak dimë sa rëndësishëm është kjo aktivitet për të përsaktuar cilësin e pjesës tjetër të jetës sonë, pjesën kur jemi zhuar. Po pse ndodhë kjo? Gjatë gjumit, porta midis disë koshensës dhe sub koshensës tonë është komplet e hapur. Dhe informacioni e ka shumë të letë, nga koshensa në sub sepse truri kalon nga valët beta, në që janë valët që përfajson aktivitetin e zakon shumë të trurit zhuar, në valë më të thela, alfa fillëmisht, pastaj theta dhe delta. Dhe në këto valë, mund të themi që koshenca dhe su koshenca e jonë bashkohen dhe bërë një. Prandaj, ka shumë më rëndësi më se si ne mendojmë, ndjemi dhe koncepti që kemi për vetën në qastet para i gjumit. Sepse i gjithë kë informacion, kur në zërë gjumi pastaj, do kaloi nga koshenca në subkoshencën tonë që nuk flekurë, do pranohet nga sukurshenca në mënyrë besnike, do përpunohet dhe do kthehet në programe. Për shembull, nëse ne ndiejemi keq në çastet para gjumit. Nëse ne ndiejemi se kemi postuar disfat, nëse kemi një koncept jo të mirë për veten para gjumit. Atëherë gjithë këto ide të emocionalizuara kur na zor gjumi, do të kalojnë në subkoshens dhe do regjistrojnë aty. Dhe pastaj, gjatë ditës, subkoshensa jonë do të rejqin në gjarje në jetën tonë që të provokoj të ne të njëtat emocione që ne provuam para se nazin të gjumit në këtë rast keqardhje, disfat ose ngjarje që përforcojnë konceptin jo të mirë që kemi për veten tonë. Prandaj, është shumë e rëndësishme që para gjumit, pavarësisht si ka qenë dita jonë, të punojmë me veten tonë dhe të rrisim gjendjen tonë emocionale të kemi mendime pozitive dhe më rëndësishmja të ndjemi mirë me veten, të ndjemi falenderues, të ndjemi të knaqur me veten dhe të ndjemi sikur i kemi arritur objektivat tona. Të ndjemi sikur jemi tashmë ai personi që duam të jemi ose që kemi tashmë atë që duam të kemi. Dhe na zër gjumi gjithmonë me këtë ndjesi. Sepse gjithë kjo informacion edhe në këtë rast, do kaloj nga koshenca në subkoshencën tonë, do registrojët dhe do këtheja në programe, dhe ditën tjetër, subkoshenca jonë, do të rejshin në gjarje në këtë rast pozitive, që do nga bëjnë të ndjemi, si që ndjemi në momentet para gjumit. Në këtë rast nashur me vetën, të lumtur dhe të na përforcoj konceptin pozitiv që kemi për veten.